Prishtina Mall, në bashkëpunim me kompaninë EPCO dhe Odin Ekonomike Amerikane në Kosovë, ka organizuar iniciativën Së Bashku kundër kancerit, me synim rritjen e ndërgjegjësimit për parandalimin dhe zbulimin e hershëm të kancerit. Në kuadër të kësaj nisme, qytetarët do të kenë mundësi që në hapësirat e Prishtina Mall të konsultohen me mjek të fushave të ndryshëm, të cilët ofrojnë këshilla rreth kontrollimit të hershëm dhe rëndësinë e kujdesit të vazhdueshëm për shëndetin. So this type of event we are always welcoming as a sign of interaction with the community, as a sign also of importance that the community, how the community considers Prishtina Mall. But today is not about only community, it is about a movement of change. As CEO of Prishtina Mall, I'm immensely proud of being capable of gathering doctors, cancer survivors and also the normal visitors, and to amplify the voice of the strength of the survivors here, and also to work as an engine for prevention of one issue that is affecting all of us, that is the breast cancer. Është hera e tretë tashmë që po organizojmë në kuadër të fushatës tonë Së Bashku kundër kancerit. Pra tashmë kjo është kthyer në një traditë dhe ne e kemi shumë për zemër. Përmes këtij aktiviteti ne duam që të ngrisim vetdijen për luftën kundër kancerit, por gjithashtu edhe të kujtojmë që për te çdo statistike fshihet një grua, një person dhe një familje që lufton kundër kësaj sëmundje të shumë të rrezikshme. Ne besojmë që së bashku ne gjithmonë duhet të bashkohemi kur është fjala për shëndetin tonë, sidomos në luftën kundër kancerit. Prandaj ne EPCO do të vazhdojmë që të mbështesim fushatat të cilat të ngrisin informimin dhe japin mbështetje për çdo grua, dhe sidomos një shpresë për të. Misioni jonë në EPCO është që të jemi pranë komunitetit dhe të lidhim komunitetin. Për këtë arsye ne jemi gjithmonë pranë njerëzve, sidomos kur kanë më tepër nevojë për neve. Specializantja e onkologjisë e zona Bytyqi theksoi rëndësinë e informimit të vazhdueshëm për qytetarët. Muaji tetor njihet botërisht që është muaji i cili karakterizohet me atë ndërgjegjësimin, me luftën e përbashkët që e kemi edhe kolektive dhe institucionale kundër kancerit të gjirit. Kjo problematikë e gjirit është e shprehur edhe tek ne në vendin tonë, kështu që ne po mundohemi që përmes organizimeve të tilla thjesht japim informacion mjekësor që gratë, vajzat, mirë po edhe burrat, sepse kjo sëmundje nuk i penalizon as burrat, paraqiten edhe tek gjinia mashkullore, që të keni kujdes shtum për mirëqenien e tyne, këtë rast për trupin e tyne. Zakonisht, varësisht prej moshës të grave dhe të vajzave, varësisht prej anamnezës nëse kanë pozitive familjare, është me rëndësi që fillimisht ta realizojnë mbi fjalën një ehografi të gjirit, mandej prej moshës 40-45 vjet preferohet që të realizohet edhe një mamografi një herë në vit. Mirë po prapë po e them, edhe këto procedura diagnostike janë domethënë krejt individuale. Mirë po e rëndësishme është që secila grua mos ta neglizhoj asnjë simptom që mundet me paraqit në gjinin e tyne, dhe esenca është që edhe pa pas shenja ato me u paraqit tek mjeku. Në këtë aktivitet mori pjesë edhe Arnisa Osmani, e cila ka arritur ta mposhtë kancerin e gjirit. Ajo i inkuarjoi gratë që të kryen kontrollat të rregullta. Muaji roz për Arnisën fillon me 1 tetor, mbaron me 30 shtator. Domethënë është një vit 365 ditë. Nuk duhet të kontrollohet vetëm gjatë muajit tetor, mirë po duhet me gjetë kohë përderisa dalim pim një kafe dhe humbim kohë, një orë, një kontroll zgjat 15 minuta. Kështu që kontrolla të them çdo vit janë mirëseardhura për parandalim normal. Nëse vret që ka diçka, mandej mjeku ja u cakton më shkurt çdo 6 muaj apo çdo 3 muaj. Edhe mesazhi tjetër është personat që e kanë të kalu, edhe mjeku i thotë tani e pastër, nuk ke kancer, përsëri e ka mesazhin për ato gra, sigur për veten, që mos t'i ndalin kontrollat. Asnjëherë nuk e dim se çka na bjen
e nesërmja, ose edhe mbas një ore që na vjen. Kështu që kontrolla dhe njerë